Segmenti rrugor Prishtinë-Veternik do të zgjerohet në të dy anët e rrugës me nga dy kursi të reja, me gjerësi prej 3.5 metrash për secilën kursi. Në të dy anët e rrugës do të ndërtohen trotuare me ndriçim si dhe shtegu për biciklist. Si vjet kemi vazhdu natyrisht edhe me zgjerimin e rrugëve prej QMI-s deri në Veternik, si edhe me zgjerimin e rrugëve njësoj prej Prishtinë në drejtim të fushë Kosovës. Tash po vazhdojmë me projektin aktual, kurse në procedurë të nderimit është edhe zgjerimi prej urës Veterniku deri në kthesën apo në që shkon te pallati i drejtësisë ku do të kemi një rreth rrotullim. Kryeministri Isa Mustafa vlersoi se këto investime në kryeqytet po bëhen për ta bërë sa më të lehtë qarkullimin e qytetarëve. Investime shumë të rëndësishme, jo vetëm sa i përket shumës, e cila si pas informatave të ministrit është rrëth 9 milion euro që parashien si vjetë bënë në këtë pjesë, por edhe sa i përket funksionalitetit dhe detyrimeve tona që kemi për të krijuar kushte më të mira për shtetarë. Ministria Infrastrukturës këtë vit në rrugët e Prishtinës do të investoj rrëth 9 milion euro. Do të kemi si vjetë hajko bilza qës stalov derit në Marevstri, cilë disa projekte tjera. Investimet e përgjithshme në komunën e Prishtinës, për si vjet do t'jenë afër 9 milion euro. Punimet për zgjerimin e rrugës Prishtinë-Veternik pritën të përfundojnë brenda 7 muajve.